Islami nëpërmjet haditheve 7. Haxhi Weda, ditari i haxhit i të dërguarit Allahut. I dërguari i Allahut tha: Duaja më e vlefshme është ajo që bëhet në ditën e Arafatit. Atë natë në Arafat bëri këtë lutje: O Zoti im, falënderimi të takon vetëm ty, ashtu siç ke urdhëruar ti, edhe pse ne nuk mund të të falënderojmë ashtu si e meriton ti, Zoti im. Namazi im, ibadetet e mia, jeta ime dhe vdekja ime janë për ty, kthimi im është te ti, o Zoti im. Pas meje e gjithë pasurie ime do të ngel ty. O Zoti im, mbështetem tek ti nga dënimi i varrit, nga vezvesja e zemrës dhe nga punët që mund të shkapërderdhen dhe të bëhen të komplikuara. O Zoti im, mbështetem tek ti nga e keqja që mund të sjellë era. Më pas shtoj: Ky vend është Arafati. Ky vend është vendi ku bëhet qëndrimi, Wakfe. E gjithë pjesa e Arafatit është vend qëndrim. Pasi dielli perëndoi, filloi përgatitjet që të largohet nga ai vend. Usame ibn Zejdin e mori me vete dhe e hipi pas kafshës së vet dhe u nis drejt Muzdelifes nga dal, ndërsa në vendet të përshtatshme e përshpejton të ecje. Ndërkohë i dërguar i Allahut dëgjoi një zë si përshpërim, e cila i përshpejton të dhe vetë dhe disa zera. Prandaj bëri shenjë me kamzhikun e tij dhe tha: O ju njerëz, qetësohuni, sepse mirësia nuk sigurohet me nxitim. E kishte ngushtuar kapistrën dhe vesë shumë, kurse kur arrinte në rafsh e lironte. Më në fund arriti në Muzdelife, fali namazin e akshamit dhe tjatësis bashk me një ezan dhe dy i kamete njëra pas tjetrës. Ndërmjet tyre nuk fali as një namaz na file, më pas i dërguari i Allahut u shtëri që të pushoj. Njerëzve të dobët fizikisht, me qëllim që të mos përfshien nga rrëmujet e hedhjes së guralezve, u dha leje të shkojnë në drejtim të Minës para sabahut. 10 Dhulhigje, e shtun, Muzdelife, Mina, Mek. Fali i sabahun dhe më pas shkoj deri tek vendi i quetur Kuzah. Aty qëndroi dhe tha: Ky vend është Kuzahu dhe është vend qëndrimi. Ky vend, Muzdelifeja, është vendi ku duhet të bëhet qëndrimi. Duke u kthyer në drejtim të Qabes, bëri tekbir, tehlil dhe kelimejt e uhid. Pastaj tha një lutje dhe vazhdoi qëndrimin deri sa u zbardh mirë vendi. Para se të lindë dielli, vazhdoi sërish rrugën. I dërguari i Allahut në mëngjesin e Akabes, ku hidhen gurët në ditën e partë bajramit, ju drejtua me zë Ibn Abbasit, duke i thënë: Mblidh guralec për mua. Ibn Abbasi i mblodhi 7 gurët për 7 për gishtat e të dërguarit Allahut. I dërguari i Allahut i lvizi gurët në grushtin e tij, duke thënë: Hidhni gurët vegjël si këta. Më pas shtoi: O ju njerëz, largohuni nga ekstremizmi në fe, sepse ata që ishin para jush nga shkaku i tepërt i ekstremizmit në fe, u shkatëruan. Ndërmjet Muzdelifes dhe Mines, eci me shpejtësi sepse ishte vendi ku ishin shkatëruar ushtria e elefantit. Mori Fadl ibn Abbasin pas dhe vesë vetë, dhe kur arriti në vendin e gjuetjes me gurë të shejtanit, gjuajti gurët. Më pas shkoj drejt xhamresë madhe dhe arriti te pema afër xhamresë. Edhe aty hodhi 7 gurë të tjerë të vegjil duke bërë tekbire. Bashkë me të dërguarin e Allahut, ishin dhe Usameja dhe Bilali, të cilët i donte shumë. Njeri prej tyre mbante kapistrën e devesë të dërguarit Allahut, ndërsa tjetri e mbronte të dërguarin e Allahut nga nxehtësia. I dërguari i Allahut gjuajti gurët në Xhamreja Kabe. Në ditën e parë të bajramit qëndroi ndërmjet të xhamreve dhe më pas ju drejtua të pranishmëve. Në Mina i dërguari i Allahut vendosi secilin në vendet e duhura.
duke të rëguar anë në djathë të qabes tha, muhaxhirët le të vendosen këtu. Ndërsa duke bërë me shenjë anën e majtë të qabes tha, ensarët të vendosen këtu, ndërsa njerëzit e tjerë të vendosen për rreth tyre. Më vonë shkoj të vendi i kurbaneve dhe theri me duart e veta një kurban. Më pas, thikën ja dha Aliut dhe dhe vetë tjera i theri Aliu. Aliu në bëri pjestar në kurbanin e vetë dhe më pas urdhëroi që nga çdo dhe vetë merte nga një piesë të cilat i gatuan. Të dy bashkarisht hangren prej mishit të deveve dhe pin prej supës së saj. I dërguari i Allahut në ditën e parë të kurban bajramit, kishte therur kurbane edhe në emër të bashkëshorteve të veta. Pasi mbaroi kurbanet, qethi flokët dhe më pas ju drejtua asabve me një hutbe duke thënë, të gjitha detyrat e haxhit bëjni duke më shikuar mua. Nuk di, pas këti haxhi ndofta nuk do të bëj më haxhi. Me këtë si kur u thoshte lam të mirë. Ja, ky është vendi i therjes së kurbanit. E gjithë mina ishte vendi i therjes së kurbanit. Hutben e ti, Rebia ibn Utbeja e përsëriste me zë të lartë që ta dëgjojnë njerëzit e tjerë. Një grua e re nga fisi Hasam, erdhi tek i dërguari i Allahut dhe e pyeti duke thënë, o i dërguari i Allahut, urdhri për obligimin e haxhit erdhi në momentin kur babai im është shumë i moshuar dhe nuk ka mundësi të ri mbi kafsh. A mund të kryej unë haxhin në vend të tij? I dërguari i Allahut pohoi. Më pas i dërguari i Allahut u largua dhe shkoi në Kabe, ku bëri tavafin dhe ecjen mes Safas dhe Merwas, i hipur mbi deve. Me këtë ai u mundësoi të gjithë të pranishmëve që ta shohin, sepse ishte mbi deve dhe shihej qartë, madje edhe Haxherul Eswedin e përshëndeti duke qenë mbi deve me shkopin që kishte në dorë, i cili quhej Mihxhen. Pastaj shkoi tek Abdul Mutalibët, të cilët i jepnin ujë zemzemi haxhilerëve dhe tha, o Abdul Mutalib, nxirrni ujë. Sikur të mos kisha frikë se në ditën e haxhit nuk do të shpërndahet sa duhet ujë haxhinjve, edhe unë do t'i lija shpërndarësit e ujit dhe bashkë me ju do të nxirrnja ujë. Ata i dhanë një kovë me ujë dhe i dërguari i Allahut piu nga i ujë. U kthye në Mina dhe fali namazin e drekës në Mina. 11 Dhulhijhe e diel Mina, Xhemerat Mek. I dërguari i Allahut, një ditë më pas, shkoi të hidhte gurët në Xhemerat. Ai filloi nga Xhemerati i parë që ishte nga ana e Mesxhidi Haifit. Bëri tekbir dhe i hodhi një nga një të 7 gurët. Pastaj kaloi Xhemeratin dhe u kthye nga kibla, duke bërë një lutje të gjatë. Më pas shkoi në Xhemeratin e mesëm dhe veproi një lloj. Më pas u largua nga ana e djathtë e vendit, i çoi duart duke u kthyer nga kibla dhe bëri një lutje të gjatë si më parë. Më pas kaloi në Xhemeratin e tretë që ishte Akabea. E la Qabën në anën e majt, ndërsa Minën në anën e djathtë dhe hodhi 7 gur. Në netët që ishin në Mina, Abasi kërkoi leje që të shpërndaj ujë haxhilerëve dhe i dha leje që të qëndrojnë në Mekë. Në të njëjtën kohë u dha leje çobanëve që të qëndrojnë jashtë Minës dhe për shkak të punës tyre i lejoi që ditën e parë të Bajramit dhe ditën e tretë të gjuajnë gurët e tyre drejt shejtanit në Xhemerat. Kur e pyetnin për gabimet që kanë bërë gjatë qëndrimit në Mina, i dërguari i Allahut thoshte se nuk ka dëm. Një njeri i tha se ende para se të therje kurbanin u qetha, kurse i dërguari i Allahut i tha që nuk ka dëm. Një tjetër i tha se i kishte gjuetur gurët pas namazit të akshamit, por edhe ati i tha se nuk ka dëm. Më pas erdhi një njeri dhe i tha, o i dërguari i Allahut, unë e bëra të wafin para se të qethem. I dërguari i Allahut i tha, qethu ose shkurtoj flokët nuk ka dëm. Një njëri tjetër erdi dhe i tha, o i dërguar i Allahut, unë para se të gjuaj e gurët kundër shejtanit, e thera kurbanin, edhe ati i tha, nuk ka dëm, shko gjuaj i gurët kundër shejtanit. 12 Dhulhijhe e han, Mina.
I dërguari i Allahut, atyre që kishin detyra gjatë haxhit, nuk i ngushtoi që ti i bashkojnë në dy ditë të para të gjitha punët e tyre, por i zgjati në tri ditë tekbiret e teshrikut dhe në fund përfundoi edhe gjuajtjet me gur që kishin ngelur. I dërguari i Allahut ishte në Mina në ditën e tretë të Kurban Bajramit kur tha: "Në nesër me lejen e Allahut do të shkojmë në vendin e Kinanëve." Para disa kohësh fisi Kinan dhe Kurejshët kishin bërë marrëveshje mosbesimi. Zuhriu thot: "Kjo marrëveshje ndërmjet Kinanëve dhe Kurejshëve përmbante ndalesën e martesës me Hashimitët, ndalesën e shitblerjes dhe moslejimin e qëndrimit të Hashimitëve në ato vende." 13 Dhulhigje e martë, Mina Muasab. Ditën e martë pas dreke, pa tendën e përgatitur të Ebu Rifajt në afërsi të lagjes Muhasabit, Ebta, bijve të Kinanit, prandaj u vendos aty. Në të vërtetë i dërguari i Allahut nuk kishte urdhëruar që të vendosej atje tende e tij, por kjo ishte një përshtatje nga ana e Allahut. Namazin e drekës, të ikindis, të akshamit dhe tjetësis, i fali aty dhe fjeti pak. Në mbrëmje i hipur mbi kafshën e tij, shkoi në qabe dhe bëri tavafin. Ndërkohë Aisha ishte prekur dhe thoshte: "Të gjithë njerëzit do të kthehen në shtëpitë e tyre, edhe me haxhi edhe me umre, ndërsa unë vetëm haxhin bara." Më pas bashkë me vëllain e saj, Abdurrahmanin, shkoi në Tenim, veshën i hramet dhe bën umren që u kishte mbetur. 14 Dhulhigje e mërkur, Mek. I dërguari i Allahut dha lajmin për të nisur. Bashkë me asap të ti, para namazit sabahut bëri të vaf në qabe dhe më pas u drejtua nga Medina, por jo rrugës u quhet Urkuda, e cila ishte në lugin në poshtme. 15-21 Dhulhigje e premte e mërkur, Mek, Dhulhulejfe. I dërguari i Allahut mbaroi haxhin dhe në kthim udhtimi zgjati një javë dhe ndoqi të njëjtën rrugë. Burimet nuk japin të dhëna të gjera rreth kthimit nga haxhi, vetëm disa të dhëna për mbritjen dhe hyrjen në Medinë. Në kthimin e tij nga Mekka, siç ishte zakoni i tij, i dërguari i Allahut qëndroi në Dhulhulejfe dhe natën e kaloi aty. 22 Dhulhigje e enjte, Medinë. Në mëngjes hyri në Medinë nga rruga e Muarrisit, si zakonisht duke bërë tekbire, duke falendëruar Zotin dhe duke bërë lutje. Kur arriti në xhami, e ndali deven para saj dhe hyri në të për të falur dy rekate namaz. Më pas u fut në shtëpi. I dërguari si mëshirë për botët në hutben e Arafatit kishte thënë: "Ndoshta pas këti haxhi nuk do të bëj më haxh." Dhe në fakt, vdekja i erdhi 3 muaj pasi kishte bërë haxhin. Në histori, kjo hutbe u emërtua si hutbeja lamtumirëse, dhe me këtë ky udhtim i shenjtë mori fund. Me këtë haxh e komunikoi shpalljen, e përmbushi porosinë dhe me asabët si çdo herë veproi nga shpirti. 100.000 asab ishin dëshmitar për këtë. Ajeti që zbriti në Arafat: "Sot ju apërsosa fenë tuaj, e plotësova dhuntin time ndaj jush dhe zgjodha që Islami të jetë feja juaj," e konfirmoi këtë. I dërguari i Allahut me këtë haxh të parë dhe të fundit të tij, pas disa muajsh, i dha lamtumirën kësaj bote.